E keni vetë në dorë, tre gjërat që duhet të bëni çdo ditë për të rënë nga pesha pa dieta dhe palestër. Humbja peshës pa bërë domosdoshmërisht ushtrime të mundimshme fizike dhe pa ndjekur ndonjë dietë është e mundur. Kjo teori mbështetet nga Michael Greger, sipas të cilit humbja peshës është absolutisht e mundshme, fal tre prej këtyre strategjive të dobësimit që kanë bazë shkencore. Pini ujë përpara se të hani. Uji i pishëm është një forcues natyror metabolik dhe funksionon më së miri. Pirja një gotë ujë 4 herë në ditë ndihmon eliminimin e pothuajse 100 kalorive shtesë. Është më mirë nëse është ujë i ftohtë, i cili më tej rrit metabolizmin pasi trupi duhet të punojë për ta sjellë lëngun në temperaturën e trupit, ka thënë ai. Për më tepër të mos harojmë se uji ka një efekt mbushës natyral në stomak. Përdorni uthullmolle. Dihet se substancat acidike ndihmojnë në stabilizimin e niveleve të sheqerit në gjak. Uthulla është përdorur në mjeksi që nga kohët e lashta. Në fakt, para ardhjes së ilaçeve të glicemisë ka shërbyer si ilaç popullor për diabetin. Për qëllime të humbjes së peshës, kjo është e rëndësishme sepse niveli i sheqerit që luhatet në gjak është arsye që gjatë një dite mund të na bëjë që të braktisim zakonet e shëndetshme për të hyrë në ushqimin e bollshëm apo të pashëndetshëm. Hani ngadalë. Ne të gjithë jemi në luftë të vazhdueshme me kohën, me ritmin, me pothuajse gjithçka që ka të bëjë me jetën tonë. Por mos harroni diçka, duhen plot 20 minuta të plota që të konsumoni një vakt dhe kjo është kaq thelbësore. Studimet kanë treguar që pavarësisht se sa shumë përtypim ushqim, të kesh kohë shtesë për të ngrënë mund të çojë në konsum të ulur kalorish. Për kushtimin 20 minuta për çdo vakt, ju lejon të arrini natyrshëm ndjenjën e ngopjes, duke u ngritur nga tryeza më të ngopur, por që në fakt ju keni ngrënë më pak.